Roja bregdetare greke njoftoj se 62 persona u shpëtuan të premten pasi një vark me vela u përmbys rreth 8 km larg ishullit Paros në detin Egje. Të mbijetuarit si pas agjensisë së lajmeve Associated Press, i thanë rojës bregdetare se rreth 80 persona kishin qënë në vark. 5 anije patrullimit të rojës bregdetare, 9 anije private, një helikopter dhe një avion ushtarak kërkuan gjatë natës për të mbijetuar. Në mesin e emigrantve kishte dhe fëmijë. Të njëjtën një tjetër anije me 90 emigrantë u mbyt në veri të ishullit Antikythera, ndërsa u regjistruan 7 viktima. Gjatë natës mes të martës dhe të mërkurës, një bark që mendohet se mbante deri në 50 persona, gjithashtu emigrantë, u mbyt në ishullin Folegandros me dhjetra të dyshuar të zhdukur. Ishujt Antikythera dhe Folegandros nuk janë në rrugë tipike për emigrantët dhe zyrtarët thonë se varkat të cilët u nisën nga Turqia kishin synim italian. Agjencia UKB-s për refugjatët vlerëson se më shumë se 2500 njerëz vdiqen ose u zhdukën në det gjatë përpjekjeve për të arritur në Evropë këtë vit. Greqia është një nga rrugët kryesore për në Bashkimin Evropian për refugjatët dhe emigrantët që ikin nga lufta dhe varfëria në lindjen e mesme, Afrikë dhe Azi. Shumica kalojnë me varka apo gomone në ishujt afër bregdetit turk.